Në videon e kaluar e trajtuam hadithin që sjell më shumti shpërblim që ishte në lidhje me namazin e xumës. Ndërsa këtu në këtë video me lejen e Allahut Azza wa Jall po kam dëshirë shkurtimisht me i përmend sunetet në ditën e xumës të përgjithshme, që është me rëndësi që muslimanët në përgjithësi të kenë kujdes, të kushtojnë vëmendje. E para që e kemi përmendur edhe në hadithin e kaluar ka qenë rreth guslit. Gusli, larja tërësisht e trupit në ditën e xumës është shumë e rëndësishme. Pastaj veshja rrobëve më të mira është prej sunetit pejgamberit alayhis salam. Kujdesi për higjienën e gojës, parfymimi i trupit, shkuaja herët në xhami, ecja, ka më shumë shpërblim që është përmend në hadithin që kemi përmendur, ecja për në xumë. Pastaj ndëgjimi me vëmendje i hutbës. Kjo është shumë e rëndësishme. Që kemi përmendur në hadithin e kaluar, afrimi tek imami dhe ndëgjimi i hutbës me vëmendje, mos bërja ndonjë vepre e cila ta asgjëson shpërblimin, qoftë ai fjalë apo ndonjë gest. Pastaj leximi i surës El-Kahf në ditën e xumës, ke mundësi me lexu prej mbrëmje, ditën e njëjtë mbrëmje, prej si të hyje koha akşamit deri akşamin tjetër. Do të thonë ditën e xumës ke mundësi me lexu surën El-Kahf. Pastaj po ashtu shumë e rëndësishme është çështja e salavatit që me lejen e Allahut Azza wa Jall do të flasim në një video të veçantë për vlerën dhe realitetin e salavatit pejgamberit alayhis salam. Këtu salavati më i mirë që ke mundësi me thonë është Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. As-salawat al-ibrahimiyya këtu konsiderohen më të mirë, më i miri salavat në formë të absolute. Dërsa po ashtu nëse don më shkurt, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammed ose Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammed, edhe kjo është e legjitime dhe nuk ka asnjë problem. Po ashtu prej suneteve është kur të rrin në xhami sa më herët me fal namaz nafile. Pas namazit të xumës është sunet ose me i fal 4 në xhami ose i fal 2 në shtëpi. Çish dush ke mundësi me zgjedh. Dhe po ashtu prej sunetit pejgamberit alayhis salatu wasalam është që kur ti je në xhami, ti falësh 2 rekate dhe nëse imami është duke mbajtur hutbën. Dhe shumë e rëndësishme në ditën e xumës, shumë e rëndësishme është çështja e lutjes, sepse e dim se është një orë ku pranohet lutja në ditën e xumës, e këtu e kanë preferuar shumica e dietarëve që të jetë pas namazit të qindjes, domethënë para akşamit. Para akşamit, kohë e preferuar për të lutur, për të bërë dua. Dhe shpresojmë që Allahu Azza wa Jall t'ia pranojë lutjet çdo besimtari. Këto ishin në formë të përmbledhur të shkurt sunetet e ditës së xumës. Allahu ju rujt, Allahu ju bekoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.